Mirë, jemi rikthyer sërish në program. Me mua në studio është bashkuar avokati i njohur zoti Hidajet Beqiri. Avokat, mirëmbrëma dhe faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Avokat, Fredi Beleri ka lënë mëngjesin e sotëm burgun e Fierit pasi mori lejen për të betuar si eurodeputet. Na e thin ai u takua gjithashtu me kryeministrin grek Mitsotakis, i cili deklaroi se Shqipëria po afrohet më shumë me Evropën nëse do i përmbush angazhimet e saj. Por, avokat, a mendoni se Fredi Beleri do i përmbaj detyrimit ligjor që kanë ndaj drejtësisë shqiptare për të rikthyer sërish në burg, pasi të bëj betimin si eurodeputet për të shlyer në fakt edhe atë dënim që ati i ka mbetur për korrupsion zgjedhor? Jo, në fakt kjo është një komedi, do thosha unë, po edhe tragjike është në anë tjetër. Them komedi, sepse një njeri që ka bërë një krim zgjedhor, edhe që ka vjedhur vullnetin e qytetarëve atje në Himar për të bërë kryetar bashkie. Dhe kjo i provohet me vendim gjyqësor tashmë të formës prerë, që është ligj. Dhe gjukohet nga një gjukat që jo vetëm është nga më të besuarat, po përkundrazi, mbështetet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian dhe konsiderohet si gjukata e reformuar pas reformës në drejtësi dhe që i përshtatet standardeve europiane dhe në një situatë tillë, pra një njeri i dënuar për krim zgjedhor si Hajdut Votash, ai të zgjidhet eurodeputet dhe nuk është problemi se u zgjodh eurodeputet për cilësitë e tija, të ralla, intelektuale, ose kishte arsimim të jashtëzakonshëm, analfabet, hidraulik, apo kishte në një aktivitet politik të nivelit që me gjithmend i bënde nderë Greqisë e tjera, por e vendosi kryetari partisë për motive politike, për motive anti-shqiptare, në thelb, dhe e marin dhe e qojnë tani eurodeputet në Parlamentin Europian. Dhe a i do vejtë bej betimin në Parlamentin Europian dhe kur ti thonë që të beja të tregoj si vinë e ti që nga po vjen, a i do thotë po vijin nga burgjet e Shqipëris, sepse jam a i du të votash. Dhe a i do të përfaqësoj Greqin në Parlamentin Europian. Këtu është edhe tragedia, për edhe komedia e kësaj, në më thënë, e këti akti që është i pa precedent. Po këtu problemi është i autoriteteve tona shqiptare. Do më thënë, i qëndrimit e ekzekutivit shqiptar në raport me dhenjën e lejes ti. Nuk është problemi se është bërë një qameti madhë, sepse leje shpërbluse në Shqipëri u jepet gjithë burgosurve që sillen mirë, që nuk kanë patur as i shkelje disiplinore atje në burg, që kanë marrëdhënet e mira me stafin e burgut, me të burgosurit e tjerë, e të tjera, edhe stimulohen, marrin leje të tilla. Por ka edhe atje një lloj kriteri. I kemi dhënë neve leje në historinë të pak të këtyre 30 vjetëve, ndonjë të burgosurit tjetër në Shqipëri, i cili sa ka marrë vendimi i formën e prerë, dhe ende pavajtur, do më thënë, të filloj vuajtjen e dënimit, se ka qenë i paraburgosur, nuk diesh, mund dilte, do më thënë, mund dilte dhe i pafajshëm. Pra, sa ka filluar të vuaj dënimin, dhe me njëherë të kërkoj leje dhe të japim leje, por ne në regulorin, që ka edhe drejtoria e burgjeve, ajo thotë që do bësh kërkesën ti për leje, edhe në basi ben kërkesën, thotë, kërkesa jote brenda një viti, do shikohet si silesh, si bësh, e tjera, dhe pas e mbi këtë bazë, tjepet leja. Kurse kjo qarë panë ata të drejtorisë burgjeve, qarë sjellje panë të këti, se kjo me njerë, na para burgimi, vajti, u dha, mori formën e prerë, vendimi, edhe s'ka bërë asnjë ditë burg, kështu që në këtë aspekt, edhe dhënia lejes, është, domethënë, është një servilizëm i pacip, i autoriteteve tona, dhe kur them autoriteteve tona, nuk kam parasysh drejtorinë e burgjeve, se ata jam i bindur që pa u thënë Ministri i Drejtësisë, nuk e bënin kurrë ata një gjë të tillë, kështu që në këtë aspekt edhe një lloj, do vetë, servilizmi pa shoqë. Por avokat, nëse kryeministri grek Mitsotakis flet për Shqipërinë, se po i afrohet më shumë Evropës, nëse ajo
do përmbush angazhimet e saj. Gjestiti, duke fshirë nga fotot e samitit, kryeministrin, nga fotot e samitit të NATO-s, kryeministrin Rama, çfarë tregon për ju ky gjest? Dhe a është Greqia europiane, le të themi, në udhëheqjen e Mitsotakis? Nuk është problemi vetëm në udhëheqjen e Mitsotakisit, edhe kjo nuk është në një gjë që mund na bëj përshtypje në Shqipërisë dhe shqiptarëve, gjestet e Greqisë. Greqia faktikisht po ta marrësh për standarde e shturpi Bashkimit Evropian. Jo thjesht dhe vetëm sepse mban ligjin e luftës me një vend siç është Shqipëria, antare NATO-s, por është një vend i cili hapur në kundërshtim flagrant me të gjitha konventat e OKB-s edhe me të gjitha standardet e Bashkimit Evropian edhe të NATO-s, ajo ende ka pretendime territoriale ndaj Republikës së Shqipërisë, megjithse është ajo që me genocid ka arritur që të pushtoj mjaft toka shqiptare edhe që t'i marri Shqipërisë thuaj se 1/3 e territoreve të saj. Dhe këtu ne gjithmonë flasim ndaj Greqisë edhe themi që mban ligjin e luftës, ka bërë masakër ndaj çamve e të tjera, edhe me drejt përmendim 3.000 shqiptar, gra, fëmi madje, nuk janë pak, por 96, do më thënë janë fëmi deri në 3 vjeç që ka vrarë, do më thënë, i ka masakruar greku në çamët kur i të boj në vitin 1924, edhe deri në 25-ën, por ne harrojmë që masakra më e madhe greke kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve është ajo e 1913-s, 1914-s, kur dhe shpallën të ashtu quajturin autonomi Dvorjo Epirit, dhe që masakrat e tyre janë të pashoqe, janë një gjenocid i vërtet. Mjafton vetëm Hormovën të marrësh, edhe në Hormovë, do më thënë, janë mbi 500 e ca burra dhe gra të masakruara me thika edhe me armë të shfarosur, dhe gjithë jugu i Shqipërisë do ishte bërë, do më thënë, masakra do ishte me përmasat jashtëzakonshme në rase në ato kushte që s'kishim as qeveri atyre, s'kishim as shtetë të mamë, por që i dolën Zotë Vatanit, Qerqis Topulli, Sali, Vranishti, Sulo Bekiri, Selam Musaj e të tjerë që morën mbrojtje poplin, se ne do ishim shfarosur, gjithë jugun e Shqipërisë kishim shfarosur. Urdhëro tani çfarë në parlamentin e Greqisë, ky parlament që neve i themi është në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Merë i shikoni, është ky parlament i Greqisë, le ta shikojnë ata që dinë greqisht dhe ta lexojnë. Sot, te parlamenti i Greqisë, ku vemi dhe ne e bëjmë fotot e plumbat e Greqisë, çfarë thonë këto dy? Këto harta e Vorjo Epirit thotë që duhet çlirojmë Prmetin, duhet çlirojmë Beratin, duhet çlirojmë Trebeshinën. E pa foton, po u mbyll telefoni apo? Jo, e hapun prap. Jo, s'ka problem. Telefonin. Foton e pam, po çfarë mesazhi? Urdhëro. Domethën, një vend i tillë, shikoni të dyja anët, çfarë shkruhet këtu në të. Domethën duan të çlirojnë akoma, duan ta marrin Beratin, duan ta marrin Prmetin, edhe kanë parlament të gjë. Dhe tërë ne shikojmë, gjithë bota e shikon, dhe përfaqësues nga më kriminalët të kësaj të teorie edhe të këtyre masakrave që është Fredi Beleri, se ai po e përfaqëson tani që ishte vetë, edhe gjyshi dhe stërgjyshi tia janë masakruar prej andartëve grek atje në 1914-ën, ai denësh i përfaqësues i këtij Vorjo Epiri, edhe që pretendon i marrën që është Vorjo Epir e tjera, e prandaj luftoj me kaq pathos, do më thënë, për ta bërë të vetën edhe për ta fituar si bashki e të tjera, dhe ky njeri tashme lirohet nga burgje dhe Shqipërisë, si ajdu të votash, e i themi shko bej betimin në Parlamentin Evropian. Janë akte me të vërtet që nuk janë Europiane, nuk janë qytetare, të regojnë që armiqësia greke kundër Shqipërisë dhe shqiptarve qenga e pa shembull dhe qenga e pa korrigjueshme, dhe unë do të thosha,
urgjentisht, por ne nuk kemi qeveri, se po të kemi qeveri, tamam qeveri shqiptare, nuk themi vetëm hiq ligjin e luftës, por përgatisim raportet e sakta të genocidit grek kundër shqiptarëve në 1914-ën dhe në 1944-45-ën dhe i paraqisim në organizmat ndërkombëtare të fitojmë statusin e genocidit siç fitoi Armenia me Turqinë kundër Greqisë. Avokat, duhet ta bëjmë urgjent një tillë. Dua të ndalem edhe tek një tjetër ngjarje, njëri nga bashkëpunëtorët e ngushtë të ish-presidentit amerikan Donald Trump, siç është Richard Grenell, ka reaguar pasi ish-presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është liruar sot nga akuzat më të rënda të ngarkuara ndaj tij për publikimin e dokumentave të klasifikuara. Grenell në një postim të tij ka përmendur edhe prokurorin Jack Smith, i cili po hetonte rastin Trump, ndërsa më herët në Hag ai kishte hetuar edhe ish-presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Rasti i Jack Smith shpartallohet, thot Grenell, tashmë është rradha te ju, Hashim Thaçi. A mendoni se shumë shpejt dhe ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi do fitoj lirin, pasi akuzat ndaj ti tashmë do të rëzohen? Lobi serbo-rus e grek në Amerikë është jashtëzakonisht i fuqishëm, edhe ky është një realitet, dhe pikrisht duke patur ndihmën edhe disa shqiptarve në Thonjza, edhe në Kosovë, po madje edhe këtu në Shqipëri, ky gjyqtar është një realitet që është bërë vegël e Serbisë në aspektin që luftëtarët e UÇK-s, ata që i sollën realisht dhe që e udhoqën luftën UÇK e UÇK-s dhe UÇK-ja që solli lirinë dhe pavarësinë e Kosovës me ndihmën e NATO-s, me luftën e parë që bëri NATO-a në historinë e vet dhe që e fitoi këtë luftë, ata arritën që pikërisht luftëtarët e lirisë, pikërisht ata që luftuan për lirinë e pavarësinë e vendit vet dhe sakrifikuan edhe veten e vet atje, pikërisht këta që burgosin dhe ata që bën genocidin, serbët, dhe që nuk bën vetëm një luftë të padrejtë, edhe nuk bën vetëm një genocid kundër shqiptarëve vetëm të Kosovës, po bën genocid edhe në Serbi, madje bën genocid edhe në Kroaci, për që ja treguan vendin kroatët se ishin tepër të fuqishëm, këta pikërisht merren në mbrojtje edhe dënohen ata që janë fitimtarët e asaj lufte, edhe dënohen ata që luftën se bën vetëm, po e bën me NATO-n, dhe nëse do flasësh që paska bërë krime kundër njerëzimit UÇK-ja, Hashim Thaçi edhe udhëheqësit e tjerë atje që ndodhen sot në Hagë, atë kjo do të thotë që paska bërë krime NATO-a atje, edhe duhet përgjigjet edhe NATO-a për krime edhe që paska bërë kundër njerëzimit në Kosovë, që është një nonsens edhe që është një akt barbar faktikisht kundër këtyre luftarëve të UÇK-s, por Grenell unë vlerësoj që ka gjetur, do më thënë, momentin e dur që e ka bërë këtë lidhje, sepse është me të vërtet trishtuse që ende Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi, Kadri Veseli që ndrojnë në burgjet e Hagës për një kryevepër që kanë bërë dhe për ata që janë heronjt e kombit shqiptar, sepse sollën pavarësinë e Kosovës dhe ne në sajt të tyre dhe UÇK-së tyre kemi sot Republikën e Kosovës dhe që do ta kemi prije dhe mot. Por avokat, sot kreu i SPAK Altin Dumani ka raportuar në Kuvend për ecurin e punës të institucionit që ai drejton. Por pse deputetet e opozitës, si që janë Gazmen Bardi dhe Flamur Noka, sulmuan sot kreun e SPAK Altin Dumani? Dhe çfarë mesazhi dha kreu i SPAK Altin Dumani sot në Kuvend? Në fakt, SPAK është institucioni më i mbrojtur, jo vetëm nga ana e Shqipërisë dhe shqiptarëve, por është nga më të mbrojturit ndërkombëtarisht. Pas SPAK janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë Bashkimi Evropian, për një dhoj Dumani është jashtëzakonisht i fuqizuar në këtë aspekt, por Dumani nuk duhet të dëgjojë ato zilkat e opozitës, e cila i ka pas qafe krimet nga më të rëndë, nga më makabër që ka bërë kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve, duke filluar me kreun e tyre Sali Berishën, duke filluar me kreun tjetër të tyre Ilir Metën e të tjerë, të cilët nuk është problemi thjesht dhe vetëm se kanë bërë korrupsion në këtë vend,
e korrupsione të pashembull të në gjithë fushat e jetës, sa e kanë varfëruar Shqiprinë dhe Shqiptarë dhe kanë shkatruar komplet një ekonomi të tërë dhe financat e tëra të këti vendi, por dhe që kanë bërë vrasje nga më makabret edhe janë të pa numër të vrasje të janë bërë në këtë vend dhe gjakve atyre djemve të cilët nenat shamizeza ende i qajnë, duhet vej do më zdo në vend dhe duhet pastrohet. Kështu që dumani në këtë aspekt po vepron me nga dalësi dhe po vepron si pas një skenari që dalje se mona mërzitet opozita. Një skenari tjilë është anti-shqiptar faktikisht dhe duhet mbledhur mendja mirë sepse Shqipria dhe Shqiptarët kanë duruar, por tani ka ardhur momenti që kanë shpërthyer në tëra rrjetet sociale dhe kërkojnë ndëshkimin e këtyre krimeve dhe këtyre të pandëshkushmeve që e konsideroni Shqiprin si kur e kishin mallin e tyre dhe bënë çfarë deshën me Shqiprin dhe Shqiptarët që të vënë atje ku duhet. Flamur Noka e ka pas qafe se person jo thjesht i kallëzuar, por është person nën hetim se ka bërë krime, ka bërë korrupsion, edhe ai do të mos do ulri në parlamentin e Shqipërisë kundër SPAK, sepse punditësh e ka edhe do të vej atje ku vajti Saliu i tij e ku do vej Ilir Meta i tij. Avokat, kënaqësi t'ju kisha këtë mbrëmje në ora e fundit. Faleminderit, kënaqësi për mua.